Mirë, vjejmë të e ambasadori i shteteve të bashkuarat Amerikës në Kosovë, Jeffrey Hovenier, tha se shtetet e bashkuarat Amerikës dhe partnerët e saj përëndimor nuk pajtohen me deklaratën i miratuar më 8 qershor nga Serbia dhe entiteti Serbi Bosnjë Hercegovinës Republika Srpska. Në deklaratën e miratuar në Beograd në një takim mes dy qeverie përmëndet Kosova si pjesë e patjetërsuesh me Serbisë. Nuk e kam pasur mundësin t'i lexoj të gjitha raportet lidhur me kuvendin gjithë përfshirës serb, por e kuptoj që aty përdoret gjuhë që thotë se Kosova është pjesë integrale e Serbisë. E kuptoj që ky është qëndrimi i tyre, por ky nuk është qëndrimi i asnjërit prej nesh, nuk është i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i partnerëve tanë të Quintit, apo kujdo tjetër, tha Hovenier. Ai theksoi gjithashtu se SBA-ja e ka njohur Kosovën si shtet të pavarur dhe se SBA-ja do të qëndrojë prapa këtij qëndrimi me krenari.